Të nderuar shikues, në ditarin e mëngjesit do të ndiqni. Edhe pse kanë kaluar 27 vjet nga hapja e kufive me botën, shqiptarët mbeten një popull emigrantësh. 1.5 milion jetojnë përtej kufive. Sipas IOM, shkak është gjendja ekonomike. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë rifillon në janar, kjo është konfirmuar nga ekipi negociatori i Prishtinës, por Serbia ritheksoi edhe një herë se nuk do të ketë dialog pa heqjen e taksës 100%. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi me ditarin e parë këtu në A2 News në minutat në vijim, gjithashtu do të keni mundësi të informoheni mbi këto informacione. Një tërmet me magnitud 4.8 ballë tronditi të mërkurën Sicilinë pas shpërthimit të vulkanit më aktiv të Europës, Mali Etna. Mediat italiane raportojnë për të lënduar dhe dëme në Godina. Papa Francesku përcolli mesazhin vjetor të Krishtlindjes Urbi et Orbi, ati i shenjtë apeloi për një jetë më pak materialiste, pasi siç tha ai, disa jetojnë mes luksit, ndërsa shumë të tjerë vuajnë edhe për të ushqyer. Shqiptarët vijojnë të mbajnë mbi supe reputacionin e një populli emigrantësh. 1.5 milion jetojnë zyrtarisht jashtë territorit shqiptar. Sipas IOM, organizatës që merret me emigrantët, shkaku kryesor edhe pas 27 vitesh nga eksodi i parë vijon të mbetet ekonomia e vendit. Që prej eksodeve të fillim viteve 90, Shqipëria ka mbajtur statusin e një vendi emigrantësh. Zyrtarisht sipas IOM, organizatës që merret me emigrimin, në përbot janë shpërndar 1.5 milion shqiptar. Kjo është shifra zyrtare, por numri një zyrtar deri më tani nuk e dim. Ai mund të jetë shumë herë më i lartë dhe ndryshon çdo ditë, edhe tani që flasim. Sipas Argentina Svapados, drejtoreshës së IOM për Europën dhe Azin, problem në llogaritje përbën dhe fakti se shumë shqiptar kanë marrë shtetësi të huaj dhe zyrtarisht janë qytetarë të vendit ku kanë emigruar. Italia ka qenë e preferuara vite më parë. Tashmë vendin e parë e mban Gjermania, kryesisht për të arsimuarit. Por pse po emigrojnë shqiptarët? Ekonomia, pabarazia në rrog, të gjithë kërkojnë jetë më të mirë, të ardhura më shumë mundësi dhe vlerësim. Ishte Instituti i Statistikave që konfirmoi këtë fillim jave se vetëm gjatë 10 muajve të parë të këtij viti, mbi 4.9 milion shtetas shqiptar kanë dalë jashtë territorit, 3.8% më shumë se një vit më parë. Një pjesë e mirë largohen për emigracion, kombinuar edhe me raporte të tjera si sondazhi i pak javëve më parë i Gallup, ku 60% e shqiptarëve shprehin dëshirën të largoheshin nga vendi. Të dhënat tregojnë se situata është shqetësuese. Ndërsa për ish drejtuese në Instat, Ines Nuria, shifrat e publikuara për emigracionin nuk tregojnë realitetin e viteve të fundit. Ekspertja e statistikave citon shifrat e Eurostat, sipas të cilave në 4 vitet e fundit janë larguar për azil ekonomik 170.000 persona deri në moshën 34 vjeç. Sipas të dhënave që un kam të publikuara të paktën nga Eurostati, numri i larguarve këto 4 vitet e fundit, 2014-2018, ndërsa nga muaj tetor, domethënë është 170.000 veta, që është një numër alarmues. Dhe problemi kryesor është që 80% e larguarve janë deri në moshën 34 vjet. Pra për largohet rinia nga Shqipëria dhe kjo është problemi i cili patikisht duhet na shqetësojë të gjithëve, sepse është një gjë jetën për tanin, por edhe për të ardhmen në Shqipëri. Në përmendimin tim, emigracioni ka është rilindur, pra ka rifilluar prapë me të njëjtën forcë. Dhe unë e thash, problemi kryesor nuk është largimi thjesht i njerëzve nga Shqipëria, por largimi të rinjve. Sepse kjo është një problem i cili do të sjellë një plakë popullsisë shumë të shpejtë. Dhe në të ardhmen, kur ne do të duam forcë punëtore për punuar në Shqipëri, ku do t'i gjejmë? Nëse vende si Gjermania, Suedia, Norvegjia që do kanë këtë problem, në plakën e popullsisë kanë rroga shumë të larta dhe mund të tërheqin njerëzit. Shqipëria ka një rrogë mesatare 320.000 lekë.
kush të kthehet nga migracioni me këtë rrogë mesatar për të punuar në Shqipëri. Pra është një problem I cili duhet parë me shumë kujdes, domethënë duhet studiuar si mund të parandalohet ky emigracion në hapa kaq galopant që po ndodh. Ne do të mbetemi në të njëjtën vazh diskutimesh me tëftuarin I cili tashmë është bashkuar në studion e Ditarit këtë mëngjes. Bëhet fjalë për presidentin në detyrë të urdhrit të infermierit, zoti Sabri Skënderi, mirëmëngjes dhe mirëserdhët. Mirëmëngjes, faleminderit. Zoti Skënderi, kemi filluar që emrin infermier tashmë ta asociojmë me ikjet. Çfarë po ndodh? Duket sikur shifrat janë të barazveshme me alarm. Flasim për 2500 të larguar në periudhën janar-qershor, 2000 të tjerë, të cilët me sa duket janë në proces. A duhet jemi realisht në alarm? Çfarë po ndodh në Shqipëri me infermierët? Aktualisht, Shqipëria është një vend I lirë dhe ka lëvizje të gjithë profesioneve, të gjithë grupeve profesionale dhe nga infermierët ka një lëvizje goxha të madhe nga Shqipëria drejt vendeve europiane. Kjo jo vetëm këtë vit, ka edhe disa vite që shkojnë, pasi ne duhet të jemi të vetëdijshëm që në Shqipëri ne nxjerrim një numër të madh infermierësh. Më tepër se që janë nevojat e vendit tek ne. Aktualisht ne sot në Shqipëri kemi rreth 6000 infermier të papunë. Duke patur që kemi një treg shëndetësor të ngopur. Dhe ne çdo vit kjo shifër shtohet me 1500-1600 veta. Sigurisht që drejt emigrimit kanë shkuar shumë, gjatë këtij viti mund të kemi vetëm gjatë këtij viti që I kemi rojtur në statistikat, mund të kemi shkuar mbi 1000 infermier, por dhe nga vitet e tjera kanë ikur ku shkonin 500, 300, 200, fillimisht lëvizjet e infermierëve kanë qenë drejt Italisë, por tashti ka një treg të madh pune në Gjermani. Kjo është e njohur prej kohësh dhe në vitet e fundit në Shqipëri kanë filluar të gjithë infermierët të mësojnë gjermanishtën, që është një nga kriteret kryesore që duhet të shkosh dhe për të punuar në Gjermani. Për në vitin e ardhshëm, unë them që kjo shifër ndoshta do të dyfishohet, mbasi I nisur nga argumenti që në shumicë si infermierët po vazhdojnë kurset e gjuhës gjermane. Ky është një fakt tregues real. Ky është një fakt që lëvizje ka, por unë do të thoshe që do të duhen disa vite në qëse do vazhdoj kjo trend që neve të nga kryohet alarmi ose mungesa e infermierve në Shqipëri. Sigurisht që zakonisht edhe ata kanë kërkesat e tyre, kërkojnë cilësin, marin më të mirët, ajo që mund të ishte shqetësim ishte që ata kërkojnë me eksperiencë dhe ne do na ikin infermier me eksperiencë. Pra profesionistët? Po, dhe këtu mund kryohet dhe hendeku I parë. Sigurisht, thash që tek infermierët ndoshta ky ndek dhe ky alarm, ky problem do doj disa vite nëse do vazhdoj ky trend lëvizje. Lëvizja nuk është thjesht është një herë arsye parë është kjo që këtu është mungesa e punësimit për këta profesionist dhe e dyta është që niveli pagesës për profesionistët infermierët zënë në vendin e fundit në shkallën e pagave që ka qeveria në Shqipëri. Pra paguhen si punonjës të kualifikuar dhe pse janë me arsim të lartë, janë me mastera shkencor, pagesa e tyre është shumë e ulët. Aqë më tepër pra, këtu duam të dalim tek problemet kryesore dhe motivacionet që ata largohen masivisht. Vërtet shifra e infermierëve që dalin në vendin tonë nga viti në vit mund të jetë e fryrë. Megjithatë, largimet po bëjnë gjithnjë më masive. Cilat janë problemet kryesore përveç pagave dhe cilësisë dhe çfarë është bërë në këtë drejtim? Besoj ju jeni në dieni të ecurisë së gjitha ngjarjeve, sidomos për infermierët dhe pagat e tyre, kërkesat që ata kanë pasur. Pagat e infermierëve thash dhe njëherë, theksova dhe njëherë që janë shumë të ulta, të krahasuara me vendet rreth nesh, për të mos I krahasuar asnjëherë me vendet europiane, sepse nuk mund të krahasohen se është disa fish, janë disa fish më të ulta. Por ne I krahasojmë me Kosovën që kemi afër, me Malinezinë dhe me Maqedoninë. Dhe ato janë shumë më të ulta se sa këto vende që rreth nesh. Problemet tjera ekonomike janë që standardi jetesës këtu tek neve është shumë ulët, pa mundësitë e këtyre të rinjve. Unë gjatë përgatitjes dokumentave I kam pyetur shpesh sepse janë shumë dhe çifte, janë çifte të reja, të cilët janë të lidhur nëpërmjet shkollës, nëpërmjet punës dhe thonë, ne kemi të pamundur që të jetojmë këtu edhe sikur të gjejmë punë me dy rroga infermierësh, nga 350.000 lekë. Të marrim një shtëpi me qira, pa le të mendojmë nëse të krijojmë familje, të lindim dhe një fëmijë dhe si mund të arritim atë. Pra duhet menduar
më tepër për të ardhmen e këtyre të rinjve. Dhe ata vetë tashti mundohen të gjejnë hapësira se si ata një çift para disa ditësh më thosh, kemi frikë që të martohemi, që të lindim një fëmijë, të krijojmë një të ardhme. Presupozohet që duhet të jenë familje të reja, të cilat nuk arrin të mbijetojnë. S'kemi se ta mbajmë, s'kemi se ta mbajmë. Me dy rrogat tona si infermier, neve nuk marrim dot një shtëpi me qira dhe të ushqehemi. Pastaj kushtet e tjera për të lindur një fëmijë, për të mbajtur një fëmijë, shpenzimet dhe këto, dhe kjo na detyron që të ikim dhe me keqardhje thashë se lëm prindrit që i kemi të vjetër këtu, po jemi detyruar të shkojmë. Pra ekonomia mbetet faktor prioritar. Për ne gjithmonë, sepse ne këtu në Shqipëri themi që guri i rënd në vend të vet, as kush ata që kanë provuar emigrimin sado i mirë që tjetë, ka vështirësit e veta në fillimet e veta. Dhe ata e mendojnë këtë, por kjo është një sakrificë që duhet bëjnë për të ardhmen e tyre, për jetën e tyre dhe ata tyre fëmijëve që duan të sjellin jetë. Ju vërtet po më flisni për shifrat të fryra infermierësh që ne nxjerrim nga viti në vit, por kjo nuk besoj si do thotë që duam të rrim dorë të kryq duke i parë tek ikin nga viti në vit, masivisht siç po largohen infermierët, edhe ata hyn në radhat e profesionistëve të këtij vendi. Kjo është një medalje me të dy anët. Ne kemi probleme me formimin profesional që të arritim cilësinë e këtij formimi ta bëjmë një lloj si Europa. Por ka edhe diçka. Neve po synojmë dhe po luftojmë që të hyjmë në Europë. Dhe për derisa ne synojmë në Europë, neve duhet të shikojmë dhe tregun europian të punës. Kur tregu europian i punës ka për nevojë për infermier, ne nuk duhet të themi sepse ka disa mendime atëre të mbyllen shkollat e infermierisë ose të paksohet numri i infermierëve. Nuk është kjo. Nuk do ta mendoj. Po cila është formula në këto kushte? Për derisa në këto kushte është që ne të rritim nivelin ekonomik, të rrisim pagat e këtyre infermierëve, të përmirësojmë kushtet e punës që infermierët e mirë të rrinë këne. Por dhe ata që nuk gjejnë dot hapësirë këne, le të shkojnë në tregjet e punës europiane aty ku kanë nevojë. Për shembull, Gjermania, e cila është një vend e cila ka nevojë për infermier, ka parashikuar fonde të veçanta që të shkollojë infermierët jashtë vendeve të tyre, ku parashikohej Kosova dhe Maqedonia. Nuk bëj fjalë aktualisht për Shqipërinë, pavarësisht se ne jemi pretendentët e parë për momentin. Un nga që jam marr me infermierinë tër vitet e fundit, që para 7-8 vitesh kur kam qenë për në Berlin që diskutohesh në një takim që ishin këto shoqatat e infermierëve, ishim dhe ne, ata kërkonin 30.000 infermier. Dhe ata ishin të gatshëm për të hapur shkolla, për të trajnuar dhe për të kualifikuar. Ata ne nuk ishim në target grupin e tyre të parë para 8 vitesh. Ata kishin hap disa shkolla në Vietnam, kishin hap në Filipine, kishin hap në vende të tjera ku ata mendonin që gjenin fuqi punëtore për t'i trajnuar, për t'i shkolluar, për t'i mësuar gjermanisht dhe për t'i sjell. Por, vitet e fundit, grupet e para që shkuan nga shqiptarët në Gjermani, u pëlqyen, u pranuan dhe kjo bëri që ata e kthyen edhe drejtimin këthe nga ne. Unë shpesh në takime me këto kompani gjermane që vinë këtu e kam kërkuar që edhe ato duhet të investojnë diçka, se po marrin një produkt të gatshëm. Kjo është para e shqiptarëve, është e familjeve shqiptare, e shtetit shqiptar që Gjermani po e merr të gatshëm. Pra ai duhet të investojë mundësisht gjuhën, mundësisht të investojë në shkollat tona që të ngrejnë në atë nivel. Dhe ne mund të ketë kontrata shtetërore dhe për këtë lëvizje punojmësi. Unë mendoj pozitive dhe shkëmbim në eksperiencave. Por nëse kjo do bëhet me lidhje shtetërore dhe nuk do të mbetet gjithçka spontanitetit njerëzve që ndonjëherë përdorin për biznes, shfrytëzimit këtyre njerëzve halexhin që janë, kjo nuk duhet të ngelet në këto nivele. Duhet të krijohet. Shkëmbimi mund të jetë një dimension tjetër nëse kjo nuk ndodh masivisht. Patjetër, por duhet ta futim në këtë rrugën ligjore, në këtë rrugën shtetërore që ne nga halli, shqiptarët, infermierët shqiptar të mos përdorem nga njerëz si mall dhe për të krijuar fitim për ata. Zoti Skënderi, për fund, ky ka qenë një muaj protestash dhe ne kemi pritur që të shohim edhe bluzat e bardha dhe infermierët. Ishte paralajmëruar një protestë nëse nuk gabohemi për datën 20 dhjetor, madje ishte saksuar edhe ora, në orën 10. Kishte një thirrje: "Thyej frikën, eja dhe ti së bashku arrijmë më shumë." Kjo ishte motoja, një slogan që kemi lexuar edhe në rrjetet sociale. Pse nuk ndodhi asnjëherë kjo protestë? Kishte 11 kërkesa të paracaktuara për Ministrinë e Shëndetësisë. Atëre, protestat zakonisht i organizojnë, kur ato janë të përorganizuara dhe të pa motivuara, dështojnë. Problemi është që ajo që u mungon sot i fermierëve shqiptarë dhe bluzeve të bardha janë sindikatat ashtu si në gjithë Shqipërinë.
Sot në Shqipëri nuk ka sindikata, në kuptimin e mirë të fjalës. Ka sindikata për emër, por nuk ka sindikata për punë. Ka sindikata që kanë zënë disa qoshe të rehatshme dhe që I kanë humbur lidhjen me punonjësit, kanë humbur dhe besimin e punonjësve. Por jo vetëm, dhe kjo ka ndodhur sepse në qoftë se do të shikosh forcën dhe sindikalizmin në një vend, atëherë duhet, në qoftë se kjo ekziston, duhet shikosh sa demokraci ka në atë vend, sa liri ka në atë vend. Dhe këtu tek neve, unë e shoh që s'ka hapësira për lëvizjet sindikaliste. Gjithçka mbeset e spontanitetit, ose mbetet e politizuar. Në qoftë se do arrijmë të krijojmë lëvizje për kërkesa ekonomike për mirëqenje, atëherë ne do mbetemi të rastësishëm, ose do mbetemi të dhunuar nga drejtuesit. Është dhe frika tjetër, se që thamë, këtu ka me mira I fermierë që janë pa punë. Çdo person sot është I friksuar për vendin e punës dhe duhet mendohet disa herë para se të guxojë që të dalë. Pra mungon liria, mungon demokracia. Për frikë po flitej, për frikë flitej edhe në thirrjen e tyre të parë. Unë ju falenderoj zoti Skënderi që ishit sot me ne në studio. Faleminderit dhe juve. Papa Francesku ditën e djeshme përcolli mesazhin vjetor të Krishtlindjes, Urbi et Orbi. Ati I shenjtë apeloi për një jetë më pak materialiste, pasi siç tha ai, disa jetojnë mes luksit, ndërsa shumë të tjerë vuajnë edhe për të ushqyer. Kreu I seris së shenjtë bëri thirrje për vllazëri dhe u lut për paqe në Siri dhe Jemen. Në mesazhin vjetor të Krishtlindjeve për qytetin dhe botën, Papa Francesku bëri thirrje për vëllazëri mes personave të çdo kombi dhe kulture. Nga balkoni I Bazilikës së Shën Pietrit, kreu I selis së shenjtë u lut për Sirin dhe Jemenin dhe për rifillimin e dialogut mes Izraelitëve dhe Palestinezve. Mesazhi universal del Natale. Mesazhi I Krishtlindjeve na thot se Zoti është një at I mirë ndërsa ne vëllezër. Kjo e vërtetë është në bazë të misionit të krishterë për njerëzimin. Pa vëllazërin që na dhuroi Jezu Krishti të gjitha sforcot për një botë më të drejtë janë jetë shkurtra. Senza la fraternità che Gesù Cristo ci ha donato. Ndërkaq në meshën e mbajtur në vigjilje të Krishtlindjeve, Papa Francesku apeloi për një jetë më të thjeshtë dhe më pak materialiste, duke dënuar hendekun mes të pasurve dhe të varfërve. 82 vjeçari tha se lindja e Jezu Krishtit në varfëri duhet I bëjë të gjithë të reflektojnë mbi kuptimin e vërtetë të jetës. Veçanërisht ata që janë shndërruar në lakmitare të pangopur. Mira turiste pelegrin doqën meshën e mesnatës në Betlehem, ku lindi Jezu Krishti, patriarku në detyr Pier Batista Pizzaballa, drejtoi procesionin e përvitshëm nga Jeruzalemi në Betlehem dhe më vonë bajti meshën në kishën e lindjes, e ndërtuar në shekullin e 4. Pas një viti të vështirë në konfliktin mes Izraelit dhe Gazës, Mesazhi që u përcoll gjatë meshës ishte ai për paqe, drejtësi dhe barazi. Të paktën për një ditë në vit, politika bëri paqe dhe urimet kanë bizotruar në ditën e Krishtlindjeve. Nga trupat paqëruese që mbërritën nga Afganistani te presidenti I Republikës, nga kryeministri deri te kreu I opozitës, të gjithë kanë qenë më të qetë dhe më të mbushur me mesazhet dhe urimet më të mira ditën e djeshme. Në ditë të bekuara si kjo e sotme, gjithkush me zipret të kthehet në shtëpi e të përqafoj familjen. Reshteri Ervin Todo, bashkë me 65 djemtar me mision në Afganistan, pas 6 muajsh mungese dhe në përfundim të misionit të tyre, ju bashkuan tryezës së festave. Video është përndar nga Ministria e Mbrojtjes me urimin për Krishtlindje të bardha për çdo familje shqiptare. Kreu I shtetit Ilir Meta ka përcjellur urimin e tij për këtë ditë të shenjtë. Të mos harrojmë të vetmuarit, njerëzit në nevojë dhe të sëmurët, për t'u dhënë atyre më shumë shpresë. Kreu I kuvendit Gramoz Ruçi u nis një urim të veçantë emigrantëve që kanë ardhur në ADE për festat. Lumturia e të gjithëve, jo pasuria e disave, e bën jetën më të mirë. Edhe politika e ashpër e gjithë vitit ka vendosur të bëjë sot paqe, kryo opozitari Basha uron. Krishtlindje të gëzuara dhe të bekuara për ju dhe familjet tuaja. Zoti e bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët kudo ku janë. Gëzuar Krishtlindjet. Ardhshin të bardha. Shkruan kryemadhe, ndërsa kryeministri Edi Rama u ka kushtuar urimin fëmijëve të shtëpisë së Zyber Hallullit me këngën Nuk festoj pa ty.
Ndërsa presidenti i Republikës Ilir Meta uroi në ditën e Krishtlindjeve më shumë vëmendje për të varfrit. Mesazhi i kreut të shtetit ishte edhe që Shqipëria të hap negociatat për vitin e ardhshëm. Në Kishën Ortodokse uroi edhe kryebashkiaku Erjon Veliaj, i cili tha se kryeqyteti do vijojë të jetë qendra festive dhe zbatimit të projekteve, pavarësisht zhurmës që bën politika. Duar gjithë besimtarëve të krishterë, por rikosisht edhe gjithë shqiptarëve, e cilët kjo ditë më shumë shpresë, paqe, gëzime dhe lumturi për gjithë, dhe sot në këtë ditë le të mendoj më shumë për gjithë ata që janë në vështirësi. Është një ditë që na fton gjithëve të shtojmë urtësinë dhe mençurinë që Krishtlindjet e tjera të na gjejnë jo vetëm më të gëzuar e më të bashkuar, por edhe të na gjejnë me negociata të çelura për antarësimin në Bashkimin Evropian. Mirënjohjen më të madhe dhe urimin e parë në këtë ditë krishtlindje kam për njerëz si ju, si policia shtetit, policia bashkiake, ata që merren me pastrimin, ata që merren me ujësiellsin, me energjinë, pra kur shumica dërmuese e popullsisë feston, ata janë duke shërbyer. Uroj që ky fund viti edhe këto festat na bëjnë pak më të mirë. Kur mendon se sa shumë qiremi dhe grindemi me njëri tjetrin, ndonjëherë për gjyra kot, shumë zhurmë për asgjë, edhe në fund ditës punët gjithsesi mbarohen dhe bëhen, edhe ne harrojmë kush uliriste më shumë gjatë kohës kur punët fillonin. Numri 1 i Kishës Katolike Shqiptare, George Frendo, konfirmoi mbështetjen e tij për studentët, duke deklaruar se garantimi i arsimit falas është e drejtë themelore. Ai mbështet dialogun, por si një proces që përjashton imponimin apo tendencën për zgjidhje kompromisi. Që dialogu të mos jetë monolog, duhet të digim edhe besimin, tha ai i ftuar në emisionin e Endre Gjafos në A2 News. Në kartën e të drejtave njerëzore, edhe arsimi falas, futet der të drejtat temelore. Kënë politike flasi i peshve që e do këtë vend dhe që dëshiroj të miren e vendit. Unë edhe në deklaratën time kam folur edhe për dialog. Ka kush kërkon dialog, ka ata që nuk duan dialog. Por, duhet edhe të jemi të qartë, çfarë është dialog? Dialog nuk është monolog, që do të thotë, ok, flas me ty, por çka kam dërmendë, unë do të imponoj. Dialog as është një kompromis. Kompromis është kur gjejmë vendin në mes. Jo, dialog kërkon një hapësirë, të jemi të hapur për të vërtetën, për çfarë është të vërtetë dhe e drejtë. Kjo është dialog. Do me thënë, është dëgjim. Të dëgjojmë njëri tjetrin, të vlerësojmë arsyet e njëri tjetrit. Vetë Zoti na jep model dialogu. Kur thotë në shkrimin e shenjtë, kam dëgjuar britmen e popullit tim në Egjipt, dëgjim. Dhe një gjë tjetër, një kusht tjetër për dialog është besime. Pjesa më e madhe e familjeve shqiptare do t'i kalojë në shtëpi festat e fundvitit, pasi nuk kanë mundësi financiare për të udhëtuar diku gjetë. Këtë probleme ndjejnë edhe agjencitë turistike në vend, përfaqësuesit e të cilave shpjegojnë se kërkesa ka kryesisht për vendet e rajonit dhe për të vizituar qytete brenda Shqipërisë. Pjesa dërmuese e shqiptarëve do t'i kaloj festat e fundvitit në shtëpi. Pamundësia për të shpenzuar është arsye kryesore që i pengon të udhtojnë dhe të festojnë ndryshe. Ku do t'i kaloni festat e fundvitit? Në shtëpi. Kisha plane për shtetin, por që këtu në familje. Do merr me studimet. Festat e fundvitit do t'i kaloj në shtëpi. Risia këtij viti është agjencitë turistike kanë pasur kërkesa kryesisht për udhëtime në vendet fshinj,
si dhe për të vizituar qytetet brenda vendit. Shqiptarët zgjedhin vendet që janë afër, që do të thotë Kolašin, Mavrov, destinacione që mund të arrijen me makinë individualisht. Këtë vit ka filluar edhe kërkesa brenda vendit. Periudha e fundvitit karakterizohet nga rritja e konsumit, për shkak të shpenzimeve të shtuara që bëjnë familjet për ushqim, por edhe për dhurata. Babagjyshi është personazhi më i dashur për fëmijët. Në këto ditë festash ata i sheh kudo teksa marrin urimet dhe porositë nga fëmijët. Një nga babagjyshët në Tiranë tregon dëshirat më të veçanta nga ata, por edhe profesionin e tij për te kostumit të kuq me të bardhë. Nuk ka rëndësi ku jetojnë dhe as si mbërrin tek fëmijët, me slit nga oxhaku apo nga dritarja. Në këto ditë fundviti, babagjyshët janë të kudo ndodhur, të adhuruar nga të vegjit, të vetmit që i rëfejnë sekretet dhe dëshirat. Po dhurata, do me tjeder? Po që dhurate tot? Makin. Makin, që makin? Makin, këtu, me këtu. Me telekoman? Po. Makin, po të. Po e dilë, se më thonë në elfët ku e kjeshtë mi, po a e si e mire, këti gjuar mami dhe babi? Po. Mos arroni të lini një dritare hapur? Një nga shumë babagjyshët e këtyre ditëve e gjetëm në shtëpizën e improvizuar në qendër të Tiranës. Së bashku me dy elf, takon pa fund fëmijë, njihet me dëshirat e tyre, ndërsa prindrit në eshtje mbajnë shënime. I tha që dua këto dëshira. Cilat ishin dëshirat e tua? Ishin dëshirat mjetet e shkollës. Po ti çfarë kërkove babagjyshit? Çorapet e sportit. Çorapet e sportit? Dhe si të tha, do të t'i sjell? Po. Ty babagjyshi që është këtu, është ai që t'ka ardhur në shtëpi apo është tjetër? Ja, është tjetër. Pse si është ai që t'vjen në shtëpi? Nuk e di. Ai bën magji. Dhe si vjen, si t'ka thënë mami me babi? Vjen nga balkoni, sepse ne nuk kemi oxhak. A vjen natën apo ditën? Natën. Natën. Dhe ku t'i lë lodrat, dhuratat? Te pema. Por edhe babagjyshi ka të fshehtat e tij për te rolit në këto ditë. Ai është Florenci, 34 vjeç nga Tirana, ekonomist dhe babai një djali të vogël. Edhe pse paguhet 250 lek ora, thotë se këtë detyrë ka zgjedhur ta bëjë për kënaqësi. Për mua ngelet atmosfera e bukur e Krishtlindjeve, është më e bukur dhe të merresh me këto kalamaj se sa ajo pagesa që ne përfitojmë. Një nga kërkesat më të çuditshme që kam dëgjuar deri tani, që për dhurat ishte që mjete mësimore që mua më ka goditur shumë. Se përgjithsisht çfarë dëshira kanë? Në përgjithsi janë këto, le të themi, lodrat komerciale, Batman, çunat, më shumë vajzat, kukla. Edhe për një javë babagjyshët si Florenci do të jeni qarkullim për të marrë urime dhe dëshirat e fëmijëve, ndërsa babagjyshët e vërtet do të kujdesen në fshehtësi për dëshirat e të vegjëlve të tyre, por dhe për të ruajtur sa më gjatë këtë gënjeshtër të bardhë. Ne rikthehemi me zhvillimet dhe replikat e fundit nga politika në rajon. Kryeministra e Serbisë Ana Brnabić i ka drejtuar një letër homologut të saj shqiptar Edi Rama. Përmes saj, Beogradi zyrtar kërkon që Shqipëria të tërheqë njohjen e shtetit të Kosovës. Letra është një thirrje për Prishtinën zyrtare për të ndaluar provokimet, siç tha presidenti. Ne nuk do të kthehemi në dialog derisa taksa mbetet në fuqi, mësohet të jetë shprehur ndër të tjera Brnabić. Por burime për A2CNN zbulojnë përgjigjen e kryeministrit Edi Rama. Shefi i qeverisë duket se ka lar duart me Serbinë, duke adresuar dialogun mes dy shteteve. Zgjidhjen gjeni me Kosovën, se është shtet sovran, mësohet të ketë shkruar ndër të tjera Rama. Javët e fundit marrëdhëniet Kosovë-Serbia në caruar dhe asnjëra nga palët nuk po lëshon terren. Letrën e ka dënuar edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, që e cilëson si provokim të hapur letrën e drejtuar nga Brnabić te kryeministri shqiptar. Kryeministri i Kosovës Haradinaj e ka dënuar letrën e homologut të tij Brnabić dërguar shefit të qeverisë shqiptare Edi Rama. Në letër Brnabić i kërkon të Ramës që të tërheqë njohjen e pavarësisë së Kosovës dhe kjo letër është dënuar ashpër edhe nga figura të tjera. Por dialogu mes Kosovës dhe Serbisë pritet të rifillojë në muajin janar. Kjo është konfirmuar në fakt vetëm nga ekipi negociator i Prishtinës, por nga ana tjetër pala serbe ritheksoi edhe një herë se nuk do të ketë dialog pa heqjen e taksës 100%.
Dialogu me Serbin do të rifiloj në janar të 2019-ës. Kjo është bërë ditur nga kryesuesi e ekipit negociatori i Prishtinës Fatmir Limaj, ai tha pas takimit me krerët e shtetit të Kosovës se temat që pritën të hapen për diskutim me shtetin serb do të jenë ekonomia dhe fati i personave të pagjetur. Presim që në ditën e parë të vitit arshëm, delegacioni shtetëror të ketë një vizitë me ftesë të Bashkimit Evropian në Bruxelles. Dhe aty do të shkojmë përgatitur me tema që ne besojmë që duhet të trajtojmë në bisedimin me Serbinë, sigurisht edhe Bruxelli ka çka na thotë në këtë drejtë dhe kështu dalë nga dalë, delegacioni po e merë rolin e vetë të funksionalizimit, ashtu si që ka mandatin nga parlament. Limaj theksoj se ekipi i negociator do të marrë nga presidenti Hashim Thaçi të gjithë dokumentacionin e nevojshëm për vijimin e dialogut me Beogradin, që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian. Gjatë të hënës, qeveria e kryeministrit Ramush Haradina i ndau 300.000 euro për dialogun me Serbinë. Pavarësisht se qeveria e Prishtinës caktoi rifillimin e dialogut, Beogradi ka për të qartë se kjo nuk do të ndodhë pa heqjen e taksës ndaj mallrave të importuara nga Serbia. Një tërmet me magnitud 4.8 ball goditi Sicilin rreth vulkanit më aktiv të Europës, Mali Etna. Të paktën 10 persona morën plak të lehta dhe disa godina u dëmtuan, sipas mediave italiane. Mali Etna shpërtheu të hënën duke gjeneruar lëkundje të vazhdueshme toke. Hiri vulkanik ka mbëluar fshatrat e afërta dhe fluturimet nga aeroporti i Katanias, të cilat u pezulluan përkohësisht. Qytetarëve në zonat malore ju kërkohet të evakuohen me shpejtësi. Tërmeti u regjistrua në orën 19 të kohës lokale ditën e mërkurë pranë komunës së Via Grandës. Imazhet e ndërtesave të dëmtuara u postuan edhe në rrjetet sociale. Mediat italiane raportuan panik mes banorëve të zonës, shumë prej të cilëve dolën në porrug. Godinat u lëkundën edhe në qytetin e Katanias, ku jetojnë mbi 300.000 persona. Presidenti Amerikan Donald Trump gjendet i vetëm në shtëpinë e bardhë dhe larg familjes për shkak të mbylljes së qeverisë. Ai këmbgul se nuk do të largohet nga aty pa marrë financimin për ndërtimin e murit në kufi me Meksikën. Qeveria do të rihapet vetëm kur ne do të kemi financimin e ndërtimit të murit. Qytetarët e këtij vendi dëshirojnë siguri kufitare. Nuk është çështje që më përket vetëm mua. Do të preferoja që të mos bëja mbylljen e qeverisë. Jam në shtëpinë e bardhë, dua shtëpinë e bardhë, por nuk munda të isha me familjen time. Mendoj se do të ishte e gabuar të isha me familjen time që është në Florida. Thjesht nuk doja të largohesha duke e ditur që qytetarët e tjerë janë duke vuajtur. Çdo gjë do të rregullohet. Por shumë punonjës më kanë kërkuar dhe komunikuar, qëndro derisa të marrësh financimin për murin. Punonjësit federal kërkojnë murin, të vetmit që nuk e duan murin janë demokratët. Të nderuar shikues, në këtë hapësirë informative ju ndoqët. Edhe pse kanë kaluar 27 vjet nga hapja e kufive me botën, shqiptarët mbeten një popull emigrantësh. 1.5 milion jetojnë përtej kufive. Sipas IOM, shkak është gjendja ekonomike. Kosova uron për rifillimin e dialogut me Serbinë në muajin janar, por Serbia i kërkon Kosovës anulimin e tarifës doganore dhe Shqipërisë të tërheqë njohjen e pavarësisë, reagon Haradinaj. Një tërmet me magnitud 4.8 ball tronditi të mërkurën Sicilin pas shpërthimit të vulkanit më aktiv të Europës, Mali Etna. Mediat italiane raportojnë për të lënduar dhe dëme në godina. Papa Francesku përcolli mesazhin vjetor të Krishtlindjes Urbi et Orbi, ati shenjt apeloi për një jetë më pak materialiste, pasi siç thaj, disa jetojnë mes luksit, ndërsa shumë të tjerë vuajnë edhe për të ushqyer. Të nderuar shikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këto minuta informative të ditarit. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj.